ishte Ramizalia në raport me Enver Hoxhën, në komunikimin personal, flasë? Po, Ramizalia ishte si djali e Enver Hoxhës, dhe më shumë i afert me Enver Hoxhën. Ishte i afert me Enver Hoxhën, por në komunikimin me tjerët, ishte agresiv? Ja, absolutisht. E kishte këtë imponim të Enver Hoxhës? Ja, absolutisht. Ramizalia ishte si një ratë tjetër, më i kulturuar, më i butë, më... Më i kulturuar, në raport me drejtus të tjerë komunistë? Pa tjetër. Edhe me Mehmet Çeun, Ja, Mehmet Çeun nuk e daloi një çik. Po. Se kishte dy gjëra të veçanta, shumë gjuhë anglisht, pesë gjuhë tuaja fliste. Po. Lexonte, e dyta kishte talent ushtarak, talent ekonomik e organizativ, kishte një mënyrë anglosaksone të menduarit e të shprehurit. Po të lexojmë fjalim të Mehmetit, dallohte krejtësisht nga të tjerët. Ishte shumë Ndërkohë Ramizalia kishte një formim prej Masoviku, kryesisht të marrë në Moskë, në shkollën e partisë. Kishte një formim të agjipropit. Po. Agjipropi me, do më thëmë... Pra në dhe thash Masovikën, po. Dhe ishte më imponus, ishte më i hapur se Enver Hoxha në komunikim? Linte të kupton të... Ishte me gjuhën e trupit, gjuhën e, kupton, iluzioneve dhe thënë... Cili ishte defekti i Ramizalis? Që duke si kur me ndonë të ndryshme. Cili ishte defekti i Ramizalis? Nuk them që ishte defekt, ndofta që pasoj e fatit të ti, që a i gjithë jetën ishte një pozitë që nuk merte vendime, ishte zbatus. E reflektoj këtë dhe në kohën që u bën numri 1? Po pra, kjo ishte edhe, qofse quhet kritikë, ose kudon, që i bëj unë, do më dhe në këndrimi tim, varet nga kjo, që a i nuk ishte i prerë për të qenë lider. Po, a me ndonë të dikush në vitin 1985, kura i erdin për të zëvëndësuar Enver Hoxhën në kryet shtetit, që a i realisht mund të merte vendime? Kam bështyve që kështë një opinion të përgjeshëm, të atyre që mund të analizoni këte, që Ramizalia nuk ishte njëri që merte vendime të mëcishme. Në atë regjim, numëri 1, që një absolut. Që absolut? Që absolut. Personi i parë pas njërshet ishte 0 e parë. 0 e 2, 0 e 3. Këpëton, sa më shumë 0, bëshme i fuqishme. Pra që do të thotë, në momentit që Ramizalia mori pushtetin, a i kishte pushtet absolut? Qëfar të donë të... A kushtëzoje nga një gjmija Hoxha, e veja e mërojës? Absolutisht jo. Kjo është fabul. është fabul? Për bendimin tim është fabul. Në asnje, e ka përnuar vetë Ramizalia. Jo toni në... Në asnje forum, në asnje vendim, në asnje... Nuk jam dikur. Nuk ka vënduar kundra. Ndërkohë ju tregonin libër një moment diskutimi, ndoshta ditët me njerë në bazvarrimit të Enver Hoxhës, kur shefi i rojeve të Enver Hoxhës, shefi i sigurisë në përgjithësi. Sulo Gradeci ju thotë për Ramizalin, ky mbeti kalama gjithë jetën dhe kalama është akoma. Pra tregon që dhe drejtuesit e tjerë nuk kishin një respekt madh në atë moment ndaj Ramizalis. Çështja është që a i ka qenë momenti pas i vdiqe Enver Hoxha dhe shtypi zakonisht duhet falë, si pas Sulos, duhet reflekton të... Gjithë javën do merësh vetëm me këtë mënzyrë. Dhe futja e aktivitetet e tjera ishte sinjal që jetë e vazhdojtë dhe përndaj Sulu e qujti qikë si cënim të zisë, po, a këpton? Pra ju thoni që pra vitit 1985 dhe derin vitin 1991, kur u largua nga sekretari pari partisë punës Shqipërisë, Ramizalia kishte autoritet absolut për të marrë vendimet? Pa tjetër. Përse nuk mori vendimet më të menjëhershme në fund viteve 80 pakën? Qështë e është që Ramizi mbeti marxist-leninist, pa marxisht i linjës but. Po. Ata ideologjia adaptoje, i përvecoj dhe më pjesës saj. Dhe i beson, të thëmë. Dhe kur ndryshoj edhe, a i ndryshoj që të vazhdojnë në mënyrë të rejë, në si paskonitave të rejë. Pra, nuk ishte Ramizi një reformator i mirëfilt, se nuk ishte kockën, nuk ishte vendosëmërin, nuk ishte fort. Përse në gjmija Hoxha ishte më komode me Ramizalin? Për ishi një soj të dy, se dhe në Nxhmia Hoxha smerte do të asë një vendim. Asa jo nuk merte vendim? Ja, ishte mësuar të zbaton. Ndërkohë që e ka qenë gjithmonit që... Shiko, të dy, unë dhe kam dhe një metaforë, esin me sy ullur, nuk kuptimi mos bindin në një drast kalbur, kështë, po nuk shikonin para dhe larkë, shikonin vizion, që kishë vizion. Me raku i madhë që paga pushmëria, mos gabonin, mos epsonin si deviator.